Ditën e djeshme janë zhvilluar takimet e javës 17 të Superligës së basketbollit për meshkuj. Teuta priti në pallatin e sportit Ramazan Njala skuadrën e Vllaznisë. Një përballje e cila u fitua nga kampionët në fuqi. Rezultati përfundimtar i takimit ishte 83 kundrejt 74 pikëve. Teuta fitoi kryendeshjen e javës duke mposhtur Vllaznin. Pritej një ndeshje e fortë dhe ashtu rezultoi. Megjithse djemtë e detit kryesuan që nga fillimi i këtij takimi. Teuta fitoi çrregun e parë me 6 pikë avantazh, ndërsa perioda e dytë nisi vrullshëm për Shkodranët, të cilët pas 3 minutave lojë e përmbysën rezultatin në 26 kundrejt 27 pikëve. Por vendasit e rimorën lojën në kontrol. Pjesa e parë u mbyll me një zhytje spektakolare të bruskë, duke bërë që avantazhi i Teutës të thellohet në plus 8 pikë. Perioda e tretë ishte pak më e mirë për Shkodranët, që e ngushtuan rezultatin në 59 me 54 pikë. Por në minutat e fundit djemtë e detit rikthyen qetësinë duke krijuar një diferencë komode prej 9 pikësh. Teuta regjistroi kështu fitoren e rallës kundrejt Vllaznisë në javën e 17 të Superligës së basketbollit për meshkuj.